Plagosi 42 vjeçari në Tiranë bie në prangat e policisë, autori ka rënë në prangat e policisë autori i plagosjes me thikë në Tiranë, Viserion Metuku. Një plagosje me thikë u regjistrua në Tiranë. Policia bëri me dije se i plagosur mbeti një 42 vjeçari i cili u paraqit për të marrë ndihmë mjekësore në urgjencën e QSUT. Në datë 23/9/2024 në urgjencën e QSUT është paraqitur për ndihmë mjekësore dhe aktualisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën shtetasi GS, 42 vjeç, banues në Shkoz, i dëmtuar në këmbë, dyshohet me mjet prerës, njoftoi policia.